U islam Namazet nafile Namaz nafile i quet zhdo namaz vullnetar që nuk bën pjes në namazet sunetet forta që ka kryer i dërguari Allahut gjatë ditës. Namazet nafile janë dy lojesh, namazet e një orët e cilat shpesh i ka faljur profetja lejselatu e selam në kohë të caktuar edhe në namazet nafile. Dhe namazet na file të cilat falen herë pas here në kohë të ndryshme për të madhëruar Allahun fuqi plot. Këto namazet, duke qenë se nuk kanë kohë të caktuar, mund të falen kurdo përveç kohëve të ndaluara që kemi përmendur më parë. Namazet më të njohura na file janë namazit i duhasë dhe namazit i natës. Koha e namazit të duhas nis që pas lindjes së diellit e deri në kohën e namazit të drekës namazi duas mund të falet 2 4, 6 ose 8 rekate. A është të pëlqyëshme që të jepet selam gjdo 2 rekat. Përse për ketë namazit të natës, a ishtë namazit mëj mirë vullnetar. Profetja lejtë selatu e selam, qo e gjdo natë për të falur namaz natë. A i të te për i përkushtuar në këtë namaz, sa që këmbët e ti e në të shingë e qëndrimi i gjatë në këmbë. Njëhera ishe bashkëshortja të ati e pyeti, pëse po për përkushtohesh ka qumë ojë dërguari Allahut, duke qenë se Allahut ti ka falur të gjitha mëkatet? katet. Profetja lejë se latu e selam ju përgjishë, pëse të mosim një robë falem dhe buhariu dhe muslimi. Gjithashtu, namazin natës në kohën kur njerëzit janë në gjumë, të regonë për sinceritetin, besimin edhe përkushtimin e besimtarit në fen islamet dhe për ullësin e ti, kushtuar Allahut plot fuqishëm. Për mënyrën e faljes së këtij namazi kemi folur te namazi vitrit, ku kemi shpjeguar se namazi më i mirë i natës është pasi çohet nga gjumi në pjesën e fundit të natës. Ky quhet namazi i tahejudit. Çfarë është namazi nafile? Në, në salloj ndahet namazet nafile, në, në cilat kohë mund të falen namazet nafile, cilat janë namazet më të njohura nafile kur është koha e namazit të duaz, cili është namazi më i mirë vullnetar, si e përjeton të profeti namazin e natës, qëfar të reguë si është namazin natës për besintarin.